Ish ministri Ilir Beqa prej pothuajse 9 orë shumor në pyetje nga prokurorët e SPAK pas një fletësirje të firmosur nga prokurori Edvin Kondili, i cili po hetohen prej disa muajsh procedurat e dhënjes së tenderave përmes partneritetit publik-privat për dy koncesione në shëndetësi, të realizimin dhe check-upin. Koncesionet janë dhënë në kohën kur ministri i shëndetësisë ishte Ilir Beqaj, sot në kryet agjencisë shtetërore për koordinimin e donacioneve të huaja. Ish ministri u paraqit herët në dyert e SPAK vetëm me një çantë shpine i pashoqëruar nga avokat. Ai tha se nuk i druhej përgjegjësisë penale. Ilir Beqa është pyetur nga prokurori Kondili dhe dy oficerë të Birosë Kombëtare të Hetimit për mënyrën se si janë lidhur kontratat dhe zyrtarisht nuk është thënë në statusin e të pandehurit për akuzën e shpërdorimit të detyrës, por të personit që ka dieni për rrethanat e hetimit. Interesimit të gazetarëve Beqa nuk i është përgjigjur gjatë, por dha një sqarim të shkurtër. Jam thirrur në cilësinë e personit që kam dieni për rrethanat e çështjes që dihet që është ajo që po ndjek prokuroria e sterilizimit. Në këtë cilësi jam thirrur sot dhe kam dhënë përgjigjet mia dhe shpjegime të tjera para dy prokurorëve dhe DKS. Faleminderit. Për të njëjtin hetim është pyetur më herët për 3 herësht ish zëvendës ministri i shëndetësisë Klodian Repaj, si dhe antar të komisionit që kanë vlerësuar procedurat e tenderave.